Replik mbi replik. Nuk ka replik mbi replik, uluni zotin deputet. Fjala për zotin Taulant Balla. Mundesh, as për procedur, fjala ishtë dhënë deputetit Balla. Ne do të votojmë aktin normativ, i cili i ka kryer efektet e veta. Çudia më e madhe është që akti normativ erdhi si një kërkesë që erdhi nga opozita për të mundësuar përdorimin e kartave të identitetit të skaduara në procesin zgjedhor të 6 marsit, për të dhënë dhe i mundësi të fundit çdo qytetari që kishte mbushur 18 vjeç dhe që nuk kishte rinovuar kartën e tij të identitetit që merrte pjesë. Tani t'ju them drejtën, nuk di dhe nuk ku ta bazoj fakt edhe në rregulloren e kuvendit që minimalisht çdo deputet që merr fjalën në seancë duhet ta fillojë për çështjen që kemi në diskutim. E që neni 48 e ka rregulluar qartazin rregulloret e kuvendit. Deputeti para foljes i Partisë Demokratike erdhi mbajti konferencë për shtyp në foltorën e kuvendit. Akti normativ nuk e zuri me gojë. Broshkullat që tha janë çështje që minimalisht zotri shkohet e foltorja partisë apo e themelimit apo e këshillit si e quhen ti atë, baje atje. Nëse ke prova zotri shkon në prokurori. Qoj atje, sepse edhe për ty, në fakt, një deputet po i Partisë Demokratike ka thënë që e ke bler mandatin të Lulizim Basha në 2017. Jo, e kanë thënë këtu, e kanë thënë këtu, nuk jam dakord me atë, jam dakord me ty, po e kanë thënë, dhe natyrshëm që me që ta kanë thënë, që e ke bler mandatin, kallëzoje penalisht ose civilisht atë dhe thuaj që ai gënjen. Se mund, unë jam dakord me ty, ti se ke bler, e ke marrë. Prandaj, mendoj që duhet vendosim ca standarde. Për mbledhje e kësaj seance, ose e kësaj pjesët parë, se kjo seance duket që do vazhdoj gjatë, me këtë parregullësi dhe shkeli hapur të regulores kuvendit kur flitet dhe nuk thuhet asgjë për atë që të paktën pjesën e parë të fjalës dhe natyrshëm duke evokuar pjesën e parë për të kaluar në çështje të tjera. Shumë faleminderit opozitës që e keni ndjekur kongresin tonë me shumë vëmendje. Ky është evolim shumë i rëndësishëm. Unë e kam thënë, kongresi i Partisë Socialiste tashmë nuk është kongres vetëm për ne socialistët, është për gjithë shqiptarët. Dhe shumë faleminderit që erdhët këtu dhe i morët një për një çështjet që ne diskutuam në kongresin tonë dhe që erdhën si rezultate të këshillimit kombëtar. E para, tani ku t'ju kapim e ku t'ju lëmë. Ju që keni kundur që shqiptarët që janë në emigracion të sillin paratë në Shqipëri dhe ne t'ju heqim gjithë ato qindra barriera që ata kanë që t'i kthejnë, thojeni këtu, dilni këtu dhe thojeni, jeni kundur kësaj. Edhe ti, zotëri, që sa po fole. U mendoj që ti vjen nga emigracioni. Ke shkëlqyer atje në pjesën tënde, nuk po i hy drejtieve, dhe ti e kundër që shqiptarët sillin parat nga emigracioni të sillin Shqipëri, që mos u anëzim më jetën me ca histori idiote ku edhe policia e shtetit ndalon një shqiptar që vjen të shtëpit vet brenda asaj shumës së vendosur me ligj. E që ligji parashikon që hapi fundit është shkosh ndjekje penale në fakt. Se kemi kaluar këtu ligjin për pastrim e parave. Dhe që ende qeveria me gjithë se u zotua Ministre Financave nuk e ka sjell ende, nuk e ka bërë ende VKM-n për mënyrën e trajtimit personave që e shkelin dhe të përqindjes që shteti i bllokon. Ndërkohë që në kushtet e amnistisë fiskale që më në fund do vi dhe tjeni të sigurt, do ta bëjmë. Se para nuk varemi nga ju se nuk kemi nevojë për ndryshim kushtetus. Duam 3 pestat dhe besoj që brënda kuvendit 3 pestat
do jem për ta mbështetur. Pra, bjerë një darje sa doni, amnistin fiskale në do bëj. E dyta, ka të bëj me çështjen e kanabisit mjekësor. Bjerë një sa doni, tritan, kësaj pjese, kanabisit mjekësor është një instrument ekonomik i rëndësishëm. Në Maqedoninë fqinje e ka dhënë efekt. Dhe kanabisit mjekësor do të shëroj edhe plagën e vjetër të shumë viteve edhe pse kjo parti dhe kjo qeveri e ka shëruar vit pas vit. Historia e krenarisë madhe të Republikës Kanabisin Lazarat ka marrë fund njëherë për gjithmonë, kështë vërtet. Dhe ne nuk do lejojmë më që histori të tilla të thehen vend, por instrumenta të cilat sillin ekonomi, sillin të ardhura për këtë vend, janë mirëpritur. Nuk ju dëgjova në fakt të flisnit për trajtimin e veçantë nënave me fëmijë të mitur. Besoj që jeni dakord. Po, jeni kundër kësaj turpi juaj, edhe pse jeni mësuar të hani turpin me bukë. Për pagat fiktive për marrëdhënien punëdhënës punëmarrës, besoj që jemi të gjithë dakord. Historia që në këtë vend, madje disa syresh, të dalin edhe ke bulevardi para kryeministrisë e të protestojnë në emër të shoqërisë civile, ndërkohë që vetë ata e shkruaj rrogën 500.000 lekë vjetra dhe marrin në dorë 5 milion. Këta që dalin e protestojnë për çmimet, shoqërisë civile, aktorët më dhenjë, apo syresh ndryshë. E treta, përsa i përket vaksinimit të detyruar. Unë jam dakord për vaksinimin e detyruar. Besoj që është i diskutim që duhet ta zhvillojmë ditën këtë seancë, që t'i japim sens këtij parlamenti. E katërta, përmjedisim, besoj që bijem gjithë dakord, edhe pse marrëdhënia e Partisë Demokratike me Shpiftësin dhe me Pislikun është i marrëdhënie e pandashme. Që uroj që një ditë ta shëroni. Dhe në fund, nuk po hyj për pikat e tjera, u a thash, shumë faleminderit, besoj që edhe në dyert tuaja pasardh ato zarfat e këshillimit dhe i pas keni mbushur, natyrshëm se pam që kishim, për shembull tek pjesa që do them, tek çështja e ndarjes me Maqedoninë e Veriut, 66% janë me idenë tonë që në rast se, në qershor, Bullgaria nuk do të heqë dorë nga vetoja ndaj Maqedonisë së Veriut, ne duam që kërkojmë ndarje. Dhe ne qengemi 66% e shumicës këtë vend, 33% natyrshëm jeni ju opozita. Dhe unë jam dakord që në rasën qershor kjo histori do vazhdoj, ne ka ardhur koha ndajmi përfundimisht me në kuptimin në këtë bllokim. Tani ta ju shpjegoj unë tritan. Një gjë është e sigurt. Një gjë është e sigurt që ne ende do shpresojmë që në qershor hapja, mbajtja e konferencës parë ndërqeveritare me dyja vendet do ndodhi. Edhe pse personalisht, duke njohur që kjo procedurë invokon edhe parlamentin e Bullgarisë tashmë, që duhet të zhbojë një rezolutë që ka kaluar me 100% votave këtu e një vit përpara në parlamentin bullgar, më duket si e pamundur për koalicionin fragil që qeveri sot Bullgarin. 4 parti, unë, të dhenë drejten, kam pasur rolin që të mbaj bashkë një koalicion me 2 parti, edhe di fare mirë se sa e vështirë është, e jo të kesh një me 4 parti, por kjo është çështje tyre. Por, ajo që ne na duhet, është, parlamentarizmi ka vlerë kur opozita vjen këtu të bëj diskutime. Dhe e fundit, me që ka u kapët në pjesë caktuar një raporti, po mirë, pse lexoni raportin? Ju lexoni që thotë presidenti Biden? Ju lexoni thotë sekretari Blinken? Pse i bini nga Kina? Hajni më, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e vlerësojnë Shqipërinë si aleat tepër të rëndësishëm. Shtetet e Bashkuara zgjodhën Shqipërinë që bashkë me Shqipërinë të mbajnë qëndrimet e përbashkëta.
bashkëpërmbajtës të qëndrimeve në Këshillin e Sigurimit. Shqipëria jonë, kjo Shqipëria e vogël, që për ju është e keqe, e zezë, e pa bëshme, e pa rregullueshme. Ja kjo është Shqipëria. Mos kapni fjali, historia që në këtë vend dilte një raport dhe raporti lexohen paragraf apo fjali nxirra jashtë kontekstit ka mbaruar. Shqipëria është kjo që duhet punojmë gjithë çdo ditë për ta antarësuar në Bashkimin Evropian. Dhe një gjë është e sigurt, rruga për Bashkimin Evropian sot është më afër se kur. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, po zoti Sheher, për çfarë